Përshëndetje, unë quhem Vaida Gjosaj, jam mësuese klasës së 5. Sot së bashku do të mbajmë orën e matematikës. Do të mësojmë shumëzimi i numrave me 10-she, 100-she të plota. Si shumëzohet një numër me numrin 10, 100, 1000 e tjerë? Mendoni, si shumëzohet pra një numër me numrin 10, 100, 1000? E kemë 2 herë 100, 25 herë 100, 255 herë 100, 2 herë 1000, 25 herë 1000, 255 herë 1000. Si shumëzohen këto numra? Një numër shumëzohet me numrat 10, 100, 1000 e tjerë, duke ja ndaj shkruar ati aq zero sa ka numri që e shumëzon. 10, 100, 1000 e tjerë. Pra, e kemi shembullin, 255 herë 1000 është e barabartë, 255 e shumëzojmë me 1, që është e barabartë me 255, dhe ja ndaj shkruajmë 3 zero. Pra, 255 herë 1000 është e barabartë me 255.000. 2 herë 100, pra 2 herë 100 është e barabartë me 200. 25 herë 100. 25 herë 1 është e barabartë me 25. Ja shtojmë 2 zero dhe 25 herë 100 është e barabartë me 2500. 255 herë 100. 255 herë 1 e barabartë me 255 dhe ja shtojmë 2 zerot, pra 255 herë 100 është e barabartë me 25500. Vazhdojmë te numri tjetër, 2 herë 1000. 2 herë 1 është e barabartë me 2 dhe ja shtojmë 3 zero. 2 herë 1000 e barabartë me 2000. 25 herë 1000 është e barabartë, e shumëzojmë 25 herë 1, pra është e barabartë me 25 dhe ja shtojmë 3 zero dhe është e barabartë 25 herë 1000 është e barabartë me 25.000. 255 herë 1000. 255 herë 1 është e barabartë me 255 dhe ja shtojmë 3 zero. 255 herë 1000 është e barabartë me 255.000. Kalojmë te ushtrimi i parë. Ti njësojmë prodhimet. Pra kemi numrin 53 herë 600. 53 herë 600 është e barabartë. Shumëzojmë 53 herë 6, që është e barabartë me 318 dhe ja shtojmë 2 zero. Pra 53 herë 600 është e barabartë me 31.800. Numri tjetër 143 herë 4000. Pra, prodhimi i numrit 143 herë 4000 është e barabartë. Shumëzojmë 143 me 4, që është e barabartë me 572, dhe ja shtojmë 3 zero. Pra, prodhimi i numrit 143 herë 4000 është e barabartë me 572.000. Kalojmë të ushtrimi i dytë. Në një kopsht ka 60 reshta me pemë. Në çdo resht ka nga 80 pemë. Sa pemë ka në kopsht? Numrin e pemëve në kopsht e gjejmë duke shumëzuar numrin e reshtave me numrin e pemëve në të. Pra, 60 herë 80 është e barabartë. Prodhimi i numrit 6 dhe 8 është i barabartë me 48 dhe ja shtojmë 2 zerot.
Pra, numri, pra në kopsht, ka 4805. Kalojmë të ushtrimi i tretë. Kemi me gjetë prodhimin e dy faktorve. Pra, numri 80 dhe 200. 80 herë 200 është e barabartë. 80 herë 200. Prodhimi i numri 8 herë 2 është i barabartë me 16. Dhe i kemi ndajshkruar 3-0. Pra, 80 herë 200 është i barabartë me 16.000. Të numri 5.000 herë 30. Prodhimi i numrit 5.000 dhe 30. Prodhimi 5 herë 3 është e barabartë me 15. Dhe ja kemi shtuar, ja kemi ndajshkruar 4-0. Pra, 5.000 herë 30 është e barabartë me 150.000. Ushtrimi i katërt. Për një ndeshje në stadiumin e qytetit janë shitur 1800 bileta. Sa para janë grumbulluar atë ditë nëse dihet se një bilet kushton 20 euro. Pra, 1800 bileta janë shitur dhe një bilet ka kushtuar 20 euro. 1800 herë 20 është e barabartë. Pra, shumëzojmë 18 herë 2, prodhimi 18 herë 2 është e barabartë me 36 dhe ja kemi shtuar 3-0. Pra 1800 herë 20 është e barabartë me 36.000. Domethënë janë grumbulluar 36.000 euro brenda ditës gjatë shitjes së këtyre biletave. Kalojmë te ushtrimi i katërt. Duke njësuar plotësojmë. Kemi prodhimin edhe në faktorin dhe duhet të gjejmë faktorin tjetër. Kemi 8.000 e barabart dhe gjejmë faktorin tjetër. Pra, 8.000 është barabart me 8 herë 1.000. 4.900 është e barabart 70 herë 70. 8.000 është e barabart me 80 herë 100. 49.000 është e barabart me 700 herë 70. Pra, kem gjetur faktorin ku shumëzohet me 7, që jep numrin 49, dhe 3 zerot, pra që jep numrin 49.000. Tani kalojmë të detyrat e shtëpis. Në fletore, pune, në faqen 90, e punoni ushtrimin e 4 në fletore. Miru pafshim në emisionet e radhës. We'll be right back.